Deci... Pedida! Pedida, como si një besje shkurt në ti? Pëll. Zemër, të më pëllqen shumë edhe thash... O djoll, dy frajera i kom. Qa ka lidu dy frajera, dhoni kam dy femna. Zemër, dyshysh, a kom mund si për... Nga hinë zemër, po du. Zemër në teme, që tërkujna e kom fall. A i dhe ki tjera pjesë më dhokë, mund është më dhokë tjetër sanë. Allah, Allah.